Ky është Gjulian Shehu nga Velipoja, 24 vjeç. Gjuliani është i prekur nga nanizmi, e thënë ndryshe gjendja shkaktuar nga sasia pamjaftueshme e hormonit të rritjes në trupin e njeriut, por kjo nuk e ka penguar të bëjë një jetë krejtësisht normale dhe të jetë i suksesshëm. Ai punon për një viti në një kompani private në Shkodër, si ndihmës asistent, falë zyrës së punës nëpërmjet programit që ofron për personat me aftësi ndryshe. E kam pasur emrin të zyra punës para vitit, se pa thonë dikush se gjenë punë në kështu, qova emrin aty, kur morën telefonisht të ishtu është të hapi projekt për me të futen punë, o, shkova, aplikova të zyra punës, edhe më thonë se kemi hi një kompani këtu në Shkodër, një kompani nërtimit. Jam shumë mirë, super, punoj këtu të zyra, unë e moj me letra, me gjana, në të kam zyrën, të kompjutri, si tip, njëm në punë zyre, por bajo si tip asistentit u një moj me letra, me gjana, sot mune. Me punën thot se është i kënaqur, pavarësisht vështirësive që Gjuliani has gjatë ditës, për të marrë dosje dhe dokumenta që janë lartë, dhe për këtë ndimojnë kolegët e punës. Gjana që janë nëllë, janë problem se është më një marrë, kur është nëllë. Por, i thëm në kujtë, unë nësaj, i thëm marrë në një mundi që allë vjenë fillë. Ose marrë i karigë, i vjenë karigë dhe marrë. Para gjykimet, kureshtja apo përbuzja, janë pasqyra e asaj që farshohi njerëzit që vuajnë nga shtatë shkurtësia, por ai ka vendosur të bëj ball para gjykimeve, duke i sfiduar ato. Kufit nuk i vendos trupi, por mendja shprehet Gjuliani. Po, janë paragjykua. Paragjykua, por me kalej, se kam problem farë. Nuk ka lidhje trupi, s'ka lidhje bajeca, seca, s'ka lidhje rëndësi ka truni njëri. Edhe kompjutri me trun ashtë. Kompjutri pënohet me trun. S'pënohet asë me kam, me durë me trun. Gjulian Shehu është shembulli më i mirë i kurajos dhe forcës për të ecur përpara, pavarësisht sfidës që jeta i ka ofruar. Ai thotë se ndihet krenar për atë që është dhe se nuk e shikon veten me sytë të tjerëve.